Në shkollën speciale Zëra Jetën e Elbasanit është kthyer në traditë zhvillimi i aktiviteteve verore për fëmijët me nevoja të veçanta që marrin aty shërbime. Në aktivitetin veror të këtij viti janë përfshirë 40 fëmijë dhe fokusi kryesor është promovimi gjithëpërfshirës së fëmijëve me aftësi të kufizuara në jetën sociale. Sipas drejtuesës së kësaj shkolle, ky aktivitet do të ishte i pamundur pa mbështetjen e Bashkisë së Elbasanit dhe komponentëve të tjerë që bëjnë të mundur që 40 fëmijë të kalojnë ditë ndryshe. Aktiviteti veror që organizohet në shkollën speciale Zëra Jetë ka si qëllim promovimin e gjithëpërfshirjes të fëmijëve me aftësi të kufizuar në jetën sociale. Në këtë aktivitet janë përfshirë 40 fëmijë, nga këto 25 fëmijë me aftësi të kufizuar të shkollës speciale Zëra Jetë dhe 15 të tjerë janë fëmijë që janë motra dhe vëllezër të këtyre fëmijëve dhe fëmijë nga komuniteti. Të përfshirë në këtë aktivitet janë edhe prindër të fëmijëve dhe mësues të shkollës, por edhe student të Fakultetit të Mjekësisë degës logopedi, të cilët japin ndihmën e tyre në mbështetje të fëmijëve me aftësi të kufizuar. Ndër të tjera duhet shtuar fakti se në këtë aktivitet janë të përfshirë dhe fëmijë të komunitetit dhe prindër të tyre, mësues dhe student të Fakultetit të Mjekësisë, të cilët të gjithë bashkë japin ndihmën e tyre në këtë aktivitet. E veçanta e këtij realizimi është një ditë në plazhin e Durrësit ku fëmijët do të shoqërohen nga prindërit për t'u ofruar dhe atyre mundësinë ta kalojnë bukur në këtë ditë të nxehtë a vere.